Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Festivali Radio-Televizionit Publik Shqiptar do të ngrejë sot si parin. Janë 26 artistë që garojnë këtë vit, por një nga pjesët që ka tërhequr më shumë vëmendje, ka qenë prezantuesi e këtij festivali, që do të jetë Arbana Osmani. Në një mini intervist në Instagram, Arbana ka zbuluar se nuk do tjetë vetme në bashkëprezentim, por do të ketë edhe një shoqëruese, dhe ditën e sotme është bërë ditur emri artistes që do t'i bashkangjitet Arbanës në prezentim dhe bëhet fjalë për aktoren Olta Daku. Me sa duket Olta do të ngacmoj her pas her publikun dhe artistët me batutat e saj pikante. Kjo periudhë ka qenë e ngjeshur me ngjarje për artistën e njohur, pasi jo më larg se mbrëmë, ajo interpretoi krah Genzenelaj në komedinë Certifikata e martesës.